Mirama, se di pse gjithmonë mas hit popit e shojnë popullorin, mas e mas popullorin së rokin, po nejse. Unë jem Trimërdhomi, kam privilegjë që jam sonte me Nora Istrefin, ku të ti prezentojmë nominimet për këngën më të mirë rock. Nominimet janë? Për rock të nominuar janë. Duesit për best rock janë ti thonë bashk Elita 5. Pa e zgjatur shumë, një falinderit juve që na vlerësuat edhe vlerësuat mundin tonë.